Njani prej imamve të muslimanve u ka një herë të folë për sabrin në gjami, edhe njani prej muslimanve ka dasht në atë kuptimin me vu në sprovë këtë imam, me këshirë se qysh po reagon kë, kur imamit i vjen sprova. Edhe ka hinë gjami, edhe i ka thonë imamit këtu majtë dersë, edhe i ka thonë që t'ka vdekë jali. E kë imami u mërzit shumë, u mërzit jarë se kënë shumë. Edhe i ka thonë, po rehan, nuk është të vërtet, s'ka mundësi me ka në vërtet. Thot, po, pse s'ka mundësi me ka në vërtet? Thot, përsa që nuk po mundet me bajt zemra jem, s'po mundet me dru. E pe di që nuk është prej Allahot, se me ka në prej Allahot, Azogjel, Allahu Azogjel njëherë më forëtësan, ta një më spravan. Thot, Allahu Azogjel, me vështërsin, vjen letësimi, bashkëmi, dyjat. Do me thonë, Allahu Azogjel, kër e qënë i spravan, muslimat, hak, po dhe i forca. Mu ka ndodhë shumë shpesh, ju munu me dhëmë gajret dikujna, që thëmë popull. I thonë fjallë të mira, për mja letësu mërzinë tina. Shumë shpesh mu ka ndodhë që ju mërzit ma shumë se sa ata. Për shkak se ato e ka forcu Allahu Azze Gjellë në sprogën e tina. Kjo, musliman, ishte veç një tregim. Ama po besaj që shumë prej neve kena përjetu kësi momente. Aje që kam mduhet jarë zakon ishte shumë interesant. E kom përmenë shumë shpesh ne për raste me musliman. E keni pa kur ka razdekje, musliman. E ke pa që shbahesh ti, cili ke pas razdekje. Ke pa që shbahesh si me kanë i shtangun. Ti qysh, nuk mund është me iran fije, a për një me ka ndodhë. Ke pa duke si me kanë në anër. E ke vrejtë këta. Është pe Allahu të razë vëgjel. Letësim. Nesrit, mas nesrit, filan me qelë sytë të manë. Tek masanena realizën të manë. Të manë ka arë sprova, ka arë si perde, dhe më thënë, nuk më nështi me po komplet situatën në nërë, së më nësht me kuptu të manë situatën. E këtojnë prej letësime që i qanë Allahu subhanahu wa ta'ala, letësime shumë dhaja, tëni e thjesht, shumë e thjesht, e këni vrejtë kur kanë razdekje muslimanë, shumica muslimanëve nuk mujnë me flejtë, së flejtë. Kjo është shumë letësime madhë, shumë letësime madhë. Ty të rritë së flejtë, heqë kur qysh së flejtë. Bon, unë për thamë të ashti, si të pitë. Nuk e dina i matë, një vëqë i ka përcejë një vinë njerëzit i shkojnë, së do më nësprova të rana, i shkojnë njerëzit, mërzitët, ama tek t'i kur të në shkojnë të ektuajnë këtë letësime që i qënë Allahu Azza wa Jalla. Me që thëtë, elus Allahun Azza wa Jalla, min arruajt Allahu Azza wa Jalla gjithmonë, elus Allahun Azza wa Jalla min animu gjithmonë. Këto fjalë që i thash sëdo musliman, i thash për i provojës teme që i kam në këto vjetë të mija, e lusëm Allahu në Azu Gjell me animu gjithmonë, e lusëm Allahu në Azu Gjell me ataku në gjenetet e Allahu të Azu Gjell me tafër më tonë, e lusëm Allahu në Azu Gjell me në letësu Allahu subhanahu wa ta'ala dhe me në dhënë të mira në dunja, në halet dhe me në rujt për zjarë të gjëhenëm.